Ama jemi gati. Një, dë. Gati di lirim. Numra tonë 3. 3. Ja gati lirim. Gati. Po, ku më thuj që 1, 2, 3. Po, po, 1, 2, 3. Përshëndetje miq. Ne të Elbasanit pasi festuam festën në qendër të qytetit të Elbasanit, erdhëm tek ky qytet i punës dhe i vërtetës me këta patronazhistit ton për të festuar fitoren e Gledit. Gledi takzoi fitoren, por ne bashkë me fitoren e Gledit si qytetar Shqipëris, po dhe si qytetar të Elbasanit që kemi një lidhje aq të madhe me vëllezrit turq, dum të urojmë me gjithë shpirt fitoren e një miku të madh Shqipëris që nga ka bo kaq nere, kaq mirësina, për vëllezrit tam Tërmetit dhe për çdo gjë që e ka emrin Recep Tayyip Erdoğan! Po fishek zjarat ku janë!